Aș vrea nga dy CNN. Zoti Berisha, ju deklarua ditën e djeshme se protesta ka si synim rrëzimin e Edi Ramës, ndërkohë që pam që ai nuk ka dhënë, le të themi, asnjë nuk ka bërë asnjë reagim lidhje me protestën. Si e shikoni indiferencën e tij? A është kjo ndoshta një mungesë frikë që ai ka nga aksioni opozitar apo është një strategji për të mos i dhënë një lloj rëndësie protestës së ditës së djeshme? Dje po të përgjigjem me një shprehje shqiptarçe, protesta ja dau frymen, thot populli. Kur ja da frymen, ka dy mënyra, prisi pak. Kur themi protesta e la pa fjalë, e la pa tekst, do të thot e mahniti. Kur themi protesta ja dau frymen, do thot e të merroj. Që ti ndajmë gjërat në kuptimin gjuhësor. Pra, proteste e të merroj. Shifrin pak. Kishe dalë një nga këto anësorët e rrugës dhe çfarë thoshte? Ndiqojnë vetë monologun e ti. Kaluan Amerikant, këtu edhe u mahnitën nga rruga, rruga 10 metra e gjë, u mahnitën nga këtë rrugë, mirë e tha një herë, po që kush që tha, pastaj për të bindë vetë, kaluan prav Amerikant, mirë që s'thas do kërko dhe helikopter për të shkuar në flotë, për të më marrë, për të evakue, për që ishte ajo, ata mund qenë turist Amerikan, mund qenë, po, kaluan Amerikant, tha, dhe u mahnitën nga kjo, s'kishin pa rrugë si kjo, mdo, rruga 10 metra e gjërë, se që kishtë ajo rrugë për të mahnit, aje ditë.